Mi rikthyer në pjesën e dytë të programit Mirë se vjen, në transmetim të drejtë për drejtë në rrjetin tokësor, digital dhe satelitor të televizionit shqiptar, po aq edhe në kanalin e parë të Radio Tiranës. Mirë, do të flasim më një herë për sezonin turistik veror. E tham që kjo pjesë e dytë dedikohet pothuajse tërësisht kemi sjellë pra në vëmendje sugjerime për të kaluar pushimet verore, sidomos, por po aq do të flasim edhe për problematikat shumëta që hasim në trafikun rrugor, teksa udhëtojmë nga një riskaj në tjetrin, në territorin e Republikës sonë. Por të kuptuar më shumë, unë kam kënaqësinë dhe nderin të kem në studio një përfaqësues, një ekspert të policisë rrugore, saktësisht zotin Lefter Hysi, të cilin e falenderoj shumë që na është bashkuar. Mirëmëngjes. Ju jeni specialist në drejtorinë e policisë rrugore, pra pikërisht për të gjitha këto problematika tipike edhe sezonale paksa. Se duhet të thënë që rritet ndjeshëm fluksi i trafikut për shkak edhe të emigrantëve që zgjedhin të kalojnë pushimet në Shqipëri gjatë sezonit turistik apo jo. Dhe kjo sjell problematika, rëndon, si thua, edhe vetë qytetarët, sjell rrezikshmëri më të lartë për aksidente e kështu me radhë, por po ai që vështirëson dhe punën tuaj. Po, është e vërtet. Para se të filloj të shpjegoj për teleshikuesit e programit dhe televizionit publik shqiptar, duhet të falenderoja për të ftesë, sepse, si që thate dhe ju, shumë e rëndësishme që për këtë periudhë, përdorusit e rrugës, në mënyrë të veçantë pushusit, ata që vinë për tek kufive të Republikës Shqipërisë, duhet të ndihen vërtet komod dhe ta shikojnë në territorin dhe ulëtësirën bregdetare të Shqipërisë si një mundësi më shumë, si një pjesë të rëndësishme të pushimit dhe të kënaqësisë së tyre për programet që ata kanë bërë. Dhe në këtë kuadër, siç e thatë dhe ju, për shkak të numrit të madh të vizitorëve, ne dije konkretisht, meqense pjesa më e madhe e vizitorëve janë shtetas kosovar, pra bashkombësit tan, në bazë të një memorandumi bashkëpunimi midis shërbimit policor të Kosovës dhe drejtorisë policisë shtetit të Republikës Shqipërisë. Çfarë përfshin, çfarë do të ndodhë? Është një memorandum i cili për të dy shërbimet respektive parashikon shërbime të palës kosovare në mbështetje të shërbimeve në territorin e Republikës Shqipërisë, të tre patrullave dyshe të shërbimit policor të Kosovës, të cilët në bazë të planeve që ne kemi, të plan vendosjeve të shërbimeve, është parashikuar që të vendosen në aksin që përshkon qafën e Morinës, Laçin, kryesisht këtë pjesë Lezhë, por edhe deri në Durrës. Që do të thotë me fjalë të tjera, janë 6 persona me 3 mjete e shërbimi, të cilët do të përfshihen në planet e shërbimit të forcave tona të policisë rrugore, do të bëjnë më të thjesht komunikimin e palës shqiptare me përdorues e rrugës, kryesisht këta kosovar. Kemi parasysh që nuk janë vetëm kosovar që vinë nga Kosova, por ka dhe kosovar që vinë nga diaspora dhe nga vende të tjera. Dhe kjo është parë e arsyeshme nga drejtori jon i policisë shtetit, po dhe nga drejtori respektiv i policisë Kosovës, që të bëhet në mënyrë të tillë me qëllim që qytetarët të ndihen sa më komod gjatë komunikimit dhe nëse jemi para një shkelje apo një kundravajtje në fushën e rregullave të qarkullimit rrugor, secila pal me përdorusin e vet të gjejë një mënyrë më të thjeshtë komunikimit dhe të përqasjes. Pra, kuptojmë që patrullat që do të vinë nga Kosova kanë dhe të drejtën e gjobave. Patrullat që do të vinë nga Kosova nuk do të kenë të drejtën e gjobës, sepse ka një mekanizëm që këtë e vendos kodi rrugor i Republikës Shqipërisë. Këta do të jenë pjesë e patrullës tonë, pra do të... Edhe për të raportuar, sinjalizuar, sensibilizuar. Për të komunikuar shkeljen aty, po në rastin final të evidentimit të shkeljes, në një proces verbal të konstatimit, dohet firma dhe autoriteti i palës shqiptare, pra i patrullës e Republikës Shqipërisë. E kuptoj, ndërkohë dhe vetë... Po... Unë dohet toja këtë që ky është një memorandum ose është një praktik punë e bërë prej disa vitesh, po 2-3 vitet e fundit ka dhe ngoxha rezultat, sepse edhe fluksi i lëvizjes ka qenë ngoxha i lartë. Dhe të themi drejtën, këta kur vinë me një lloj
kënaqësie sepse vinte këto kambam dhe krijojnë ndoshta edhe një çika të efektin nga entuziazmi, të ecjes me shpejtësi, po edhe të ndonjë edhe për shkak të rrugës gjithsesi është e mirë, ëh, dhe të josh edhe nganjëherë ti shpresim të nuk e ndjen, nuk e kontrollon, vetëm kur shikon po kilometrazhin. Megjithatë duhet të respektuar shpejtësia sepse vërtet që është menduar nga specialistë të dashur miq se për cilat arsye pra duhet të jetë ajo shpejtësi në bazë të situatës së rrugës dhe të rrezikshmërisë që ajo mbart. Ndërkohë dhe forcat e policisë së shtetit, forcat shqiptare do të shtohen apo jo në patrull, në po, patrullimin e tyre në akset kryesore. Gjej rastin të informoj publikun, teleshikuesit e televizionit shqiptar që me një plan veprimi të miratuar nga drejtori i policisë së shtetit, departamenti jon pa drejtori e përgjithshme për sigurinë publike, me të gjitha forcat që kanë brëndësi dhe në përbërjet strukturave të veta, ka shtrirë një plan vendosje, një plan veprimi që do të thotë me të gjithë ulqësirën bregdetare, duke filluar që nga Konispoli, që nga Ksamili, deri në Velipoj, por edhe në zonat e tjera të thella turistike, sepse dihet Shqipëria ka dhe turizëm malor. Do të ketë patrulla shërbimi, do të ketë prezencë të forcave të shërbimit të policisë shtetit, do të ketë forca të ndërhyrjes shpejt, do të ketë të policisë rendit, të policisë rrugore, të policisë kriminale, do të ketë policisë migracionit dhe kontrollit të kufive. Pra të gjithë strukturat e policisë shtetit do të jenë në këmbë sepse është një periudhë e cila përkon edhe me misionin dhe me gjithë angazhimet që ka marrë përsipër drejtoria e policisë shtetit. Çfarë ndodh ndërkohë me ndëshkimet gjatë sezonit turistik? Është policia e shtetit pak më tolerante apo përkundrazi? Ç'është e vërteta? Përpara shkeljes rregullave dhe të ligjit s'ka tolerancë në asnjë lloj sezoni. Ç'është e vërteta? Masat nuk është se janë qëllim në vetvete, nuk është se masat janë prioriteti i punës. Ne edhe në instruktazhet që bëjmë me themi të ndëshkohen shkelësit dhe kundravajtjet në funksion të parandalimit të ngjarjeve dhe të rritjes sigurisë rrugore. Pra ne nuk është se kemi obura sa më shumë gjoba, obura sa më shumë shkelje të ndëshkuara dhe shkelës të ndëshkuara. Por nëse jemi përpara një shkelje, e cila është evidente, patrulla e shërbimit policisë rrugore duhet ndërhyj patjetër sepse e ka për detyrë. Dhe nëse nuk ndërhyjn, krijohet një dhe flasim për jetën, ëh, kur bëhet fjalë për patjetër që krijohet një fenomen zinxhir, pastaj krijohet edhe një problem tjetër që nëse nuk parandalojmë shkeljen, ne nuk parandalojmë ngjarjen. Ëh, e vërtetë. Që do të thotë, çdo shkelës i rregullat qarkullimit rrugor, do të di një gjë që në çdo kilometër që përshkon, është i monitoruar ose nga prezenca fizike e shërbimit policisë rrugore, ose nga aparaturat dhe një logistika tjetër që ka kamerat të gjitha me radhë. Janë kamerat e vëzhgimit, po janë tani keni vendosur këto maskat e shpejtësisë, kamerat e biznesit, të cilat ne në momentet e caktuara për interesat punës i vëmë në funksion të shërbimit policisë. Është detyrim ligjor i tyre. Është detyrim ligjor kundrejt gjitha rregullave që të vijnë në dispo. Pra, mesazhi që doja t'i japja unë në këtë rast është të mos trembem nga policia rrugore sepse këta janë si të bekqin dhe dikurshëm. Por ta quajmë policinë rrugore, përfaqësuesit e tyre në rrugë si partner. Pra ne në qofë se ndërpresim ose shkëpusim marrëdhëniet me komunitetin, ne nuk mund të realizojmë gjitha ato e vërtet objektiva dhe prioritete që ka aktualisht në kohën e sot me policia e shtetit dhe mënyrë të veçantë policia rrugore. Ndërkohë një ndër shkaqet kryesore të shtimit të trafikut përpaqet edhe të aksidenteve kanë qenë makinat me targa të huaja. Çka do të thotë për atë motrave dhe vëllezër bretan që vijnë nga emigracioni, nga shtetet fqinje ose edhe më larg. Çfarë ndodh me ta? Ndëshkohen? Atëherë ka një sistem që mund t'i ndëshkojë ndoshta kur dalin në kufit nga kufit shqiptar mund mos lejohet të dalin nëse nuk shlyejnë gjobat e kështu me radhë. Si funksionon? Me dhëndësh pyetja, të falenderoj, sepse të gjithë vizitorët që vinë në Republikën e Shqipërisë në këtë sezon turistik, pjesa më e madhe tyre vinë me mjetet të tyre që do të thotë kanë targa të një shteti tjetër. Pra, në kapitullin ose në dispozitën e kodit rrugor quhen targa të huaja. Çdo
kundravajtje e shkaktuar nga këta drejtues mjeti është evidente si gjitha targat e tjera, por ka një procedur eksi ose të veçantë për vjeljen e gjobës këtyre. Pra në qovë se për shtetat si shqiptar, përpilohet një proces verbal konstatimi dhe ky i jepë ndorë qytetarit kundravajtjes dhe kundrejt gjitha fateve që ka shkon në një sportel apo në OASH, në qovë se kemi të bëjmë një procedur tjetër, me shtetasit të cilët mbartin një targ me targ të një shteti tjetër, përveç procesi verbalit konstatimit, patrulla e shërbimit policisë rrugore i jep një mandat pagese që do të thotë e vjel gjobën në vend. Okay. Dhe në qoftë se shoferi, drejtuesi mjetit, nuk disponon, i jepet një autorizim i përkohshëm për qarkullim dhe i mbahet leje qarkullimi dhe leje drejtimi. Në këtë pjesë ne kemi qenë shumë të vëmendshëm, kemi qenë shumë të kujdesshëm për të mos cenuar të drejtat e qytetarëve, por gjithsesi kjo është një dispozit, kjo është një kërkesë. Në momentin që dikush vjen me targa të huaja dhe guxon të ecë me 140 në një rrugë që lejohet me 90 dhe bën rrezik të tjerë. Këtë do të toja, pra, mos shikoj një rand medaljes, pra nëse ata do respektojnë gjithë kuadrin ligjor të kodit rrugor, të legjislacionit rrugor të Republikës Shqipërisë, të jenë të bindur që do të gjejnë vetëm një partner të besueshëm dhe jashtëzakonisht të gjendur. Por nëse do të kenë momente të cilat kanë të bëjnë me një shkelje të rregullit të qarkullimit rrugor, detyrimisht do vijnë filtrat e ndëshkimit dhe ndëshkimi që ta përsëris për targat e huaja është kundrejt një derdhje në momentin e shkeljes tek rruga, tek vendi i konstatimit, tek patrulla e shërbimit. Po sipas gjitha rregulla me një transparencë të plot, sepse një kopje mandat arrektimi i jepet qytetarit dhe ai ose e derdh aty ose nëse ka një bandë të afërt mund të shkojë dhe tani janë edhe pikat e postës shqiptare gjitha bashkë që mund të është e vërtetë, por ki parasysh që ne operojmë për shtetasit e huaj kryesisht në akset kryesore është e pamundur prezenca këtyre postave ose këtyre pikave të Western Unionit apo megjithatë gjend. Banga në niveli 2 e cilët ne kemi marrë veshje si policia e shtetit. E qartë. Duket qartë që policia e shtetit ka një tjetër qasje ndaj qytetarëve, janë shumë të kuruar në imazh, kanë një tjetër edukat krahasuar me dikur, të drejtohen vërtet me një nivel qytetarie mbreslënës. Të prezantohen, të thonë quhen filani, ju keni bërë këtë shkelje, prandaj jeni ndaluar e gjitha këto me radhë. Por e ke qef të ndaloj policia. Më fal se dorhyra. Zoti shef, mirëmëngjes një herë. Bravo ju qof për punën që keni bërë. Gjasulo, është e vërtet, megjithatë ka raste që qytetarët nervozohen, se ne jemi mësuar që e quajmë shkeljen kështu, s'ka gjë, nuk u bëqa me të se eca me 120, për shumë. O bledi, unë isha mësuar shumë me gjuhën e egrë, ke prasur, shkokni, dilani, shkoku, ja ma më atë e po ja që gjërat kanë ndryshuar për mirë, shqyqyrë. Shuna të rinë, goca të reja, falimderit shteti, ka kisho. Kurioz jam për këtë pjesën e qytetarëve unë, se si sillen, acarohen ata ndonjëherë, më ka ndodhur edhe mua që të acarohen, por në fakt ishte një lloj padrejtie që më bën atë moment, prandaj. Po në rastin që bën një shkelje, unë dorëzohem. E vërteta është që ne po kapim maja të pa marra në kalat e para 2-3 vjetëve. Ajo shpreha në mënyrë figurative kështu sepse edhe unë me uniform, po edhe çdo qytetar i Republikës Shqipërisë, sidomos qytetari zonave urbane, ka një dëndësi të madhe, domethënë, është ndjerë jashtëzakonisht inferior para përdorusve të rrugës, është ndjerë mos përfillës, është ndjerë i privuar nga shumë të drejta të tjera. Kjo për faktin sepse një pjesë kanë qenë të përgdhelurit e shefave, të përgdhelurit e intarëve të politikës apo përfaqësuesve të politikës. Një pjesë kanë qenë të suportuar nga financat pa kontroluar apo të pista të lidhura me krimin apo me aferat tjera, qka do të toshe që këto dy vjet ju e vut në dukje në përkuvizimin që hapët si debat, por unë po e theme për gjejësi për gjithë publikut që nuk është më asa jo edukat, asa jo tendencë dhe nuk është më ajo përqasje. Kjo për faktin sepse shërbimet e policisë rrugore monitorohen 24 orë 24, janë pajisur me kamera të cilat makinat, po edhe patrullat, lëvise, flasku për patrullat me motor, që do të ato monitorohen në përmjet
vëzhgimit dhe regjistrimit me figurë dhe me zë, të gjithë dinamikës komunikimit gjatë patrullimit, por edhe në momentin e konstatimit dhe ndëshkimit kundravajtjes. Dhe kjo ka bërë që në rrjetën e shërbimit policisë rrugore të bjen jo vetëm ata të fortët, jo vetëm të fortët dhe të paprekurit, por të bjen rregullisht të gjithë shkelësit dhe kundravajtjes. E drejtë. Dhe në fakt në rrugët tona dikur shinim të ndaloheshin që thuat i xhasulë vetëm ata që kishin makina të vogël klasi ajo jotja. Sa herë që ishin një patrull ndalohesh e ti, e kupton? Të tjerët që kishin Forestrada, kështu makina të shpejta, jo, ecën rrallë. Sidomos në makinat e qeta me xhamat herë. Po. Kurse tani vërtet sidomos në autostradën Tiranë-Durrës që unë përshkoj shumë shpesh, shoh makina nga më të ndryshme, të shtrenta edhe të lira që ndalohen sepse kanë shkelur rregullat. Bledi. Po. E bukur e dikur ishte kur vet polici e ndalonte këtë me këtë makinën e bukur dhe i thonte si je shef. Do të thonë shefi ishte ai tjetri. Ka ndodhur, ka ndodhur. Ka ndodhur dhe s'ka qenë një gjë e bukur, vërtet. Shumë mirë që kanë ndryshuar gjërat. Jam kurioz për sinjalistikën, sepse çfarë rregulli duhet zbatojmë ne nëse nuk kemi një tabelë që na thotë se me sa duhet ecim dhe sinjalistika rrugore dëmtohet vazhdimisht për fat keq. Ka një lloj vjedhje e ta quajm apo dëmtimi të saj për arsye nga më të ndryshmet. Atëherë në ndryshimet e fundit që u bën kodi rrugor, ndryshimet e 2014-s, një pjesë e rëndësishme e ndryshimeve kishin bënin me mbrojtjen e sinjalistikës rrugore. Ne jemi vetë dëshmitar që 2 vjet e fundit qeveria, Komiteti i Politikave për Sigurinë Rrugore ka bërë investime në këtë fushë dhe sinjalistika është bërë jashtëzakonisht suksesme në pjesën që i përngjet shumë edhe asaj të shteteve fqinjë, po dhe të shteteve më të zhvilluara. Sigurisht, akset kryesore dhe nuk mund të pretendojmë që kjo të bëhet brenda një kohe të shkurtër, por unë do të thoja që sinjalistika është e kompletuar aty ku është vendosur, gjelet vetëm për të respektuar sinjalistikën sipas përkufizimeve që e ka, pra sinjalistika horizontale dhe ajo vertikale. Sa i takon respektimit sinjalistikës, ajo që mendoj unë është me interes për qytetarët, është sinjalistika që ka të bëjë me përshkallëzimin e normave të lejuara dhe të kaluara të kufive të shpejtësisë. Që do të thotë, nëse një tabel të lejon të lëvizësh deri në 60 km në orë, jemi detyruar të respektojmë, sepse mbi këtë tabel me kufit ka rrezikshmëri. Ka rrezikshmëri për jetën, ka rrezikshmëri për të tretët, por mbi të gjitha bëhesh pjesë e një sankcioni e cila pasaj të rëndon edhe xhepin, sepse sa më lart janë kufit e lejuar, kufit e shkelur nga jo e lejuar, rriten dhe sankcionet deri në pezullimin e lezë drejtimit. Pra që do të tosha... Ka një lloj tolerancë gjithsesi, pra nëse është me 90 dhe unë po ecim me 100, pra deri në 20, deri në 17 km nga jo e lejuara, masa është me gjob. Në qoftë se kalon mbi 17, mbi 20 km nga jo e lejuara, përveç gjobës, punoj si policist në rrugë, treq dhe lejen e drejtimit, që do të thotë kundravajtësi do të shkojë pastaj në komisioni. Te komisioni dhe atje të marrë një vendim mbi bazën e sankcionit që parashikon neni për katës, nga një minimum dhe një maksimum i caktuar. Po e rëndësishme është që shpejtësia për ne është burim. Edhe nga statistikat që ne kemi si drejtori e policisë rrugore, janë të evidentuar rastet që ku te i kalohet shpejtësia e lejuar dhe ku shkelen kufit që shkojnë për te i sigurisë rrugore, bartin rëzikjet cilat shoqërohen pasaj. E me mjetet dëmtuara, edhe me plagosje, edhe me humbje jetë. Për fat keq, edhe kemi një numër të lartë të aksidenteve për shkak të pakujdesisë. Por duhet të thënë që sinjalistika vërtet është bërë një punë e mirë, përgjithsisht në akset kryesore të vendit, po problematik për mua, të paktën, mbetet në orët e natës apo të mbrëmjes, kur nuk ka më diell, fakti që nuk ka ndriçim rruga, edhe sepse vidhen kablot të gjitha këto, po të mos i hyjmë detajeve, dhe ndarësit nga njëri krah i autostradës tek tjetri, nuk ka një izolim me lule, se që ndodhë në botë, apo me këto sinjalistikat vertikale për të mos u verbuar nga dritat për balë. Dhe kjo është shumë e rëndësishme për sigurinë e njerëzve në trafik. Është e vërtet,
S'është përgjegjësia juaj, është ministrisë. Jo, nuk është fjala këtu për të shtuar përgjegjësi, thash. Kto janë politikat kryesisht të Ministrisë së Transportit dhe Infrastrukturës, por në kuadrin e komitetit ndërministror për sigurinë rrugore, të gjitha janë të hedhura në letër dhe gradualisht ne do jemi dëshmitar të gjërave që nga dita në ditë, nga muaj në muaj këto kanë dhënë efektet e tyre, kanë sill përmirësimet dhe ne po të marrim vetëm dy akset e fundit, kanë përfunduar përveç se shtrirje të gjithë elementeve të sigurisë rrugore në të gjithë elementet e rrugës, pra nga cepi në cep, nga kanali në kanal ose nga bariera e majtë, barierën e djathtë, është kompletuar dhe me ndriçimin për kac. Pastaj problemi është që ky ndriçim të mirë mbahet dhe të mos shpërdorohet, sepse ne jemi nga ata që mbas një muaj që shprehur shiriti apo është inauguruar pa relaksi kësaj pjese të rrugës ose këtij segmenti, mbas disa kohësh kemi vënë dëmtime, të cilat nuk janë produkt i dinamikës qarkullimit, po janë produkt thjesht i shpërdorimit etikës, i vjedhjes, i abuzimit. E vërtet. Kisha një pyetje të fundit, sepse padyshim ju e cekët disa herë gjatë bisedës që partneri kryesor jeni ju për qytetarët, por dhe qytetarët për ju. Nëse ne shohim një shkelje, çfarë duhet të bëjmë? Si mund ta denoncojmë në polici? Thjesht nëpërmjet telefonit, duhet të shfrytëzojmë aplikacione të ndryshme duke bërë foto, duke i dërguar, se për shembull një problem i madh është që prindër marrin fëmijët në timon, gjëja për të mësuar makinën, duke që fëmia s'është as 5 vjeç. Dhe këtë e bëjnë në mes të qytetit pa pikë problemi dhe askush nuk reagon. Çfarë duhet të bëjmë si qytetarë përgjegjshëm nëse jemi? Është me vend. Është me vend. Gjej përsëri rastin të të falenderoj për ngacmimin. Ju e dini shumë mirë ose më sakt i drejtohem publikut para disa ditësh, para disa javësh, ministri i Brendshëm, drejtori i policisë së shtetit ka bërë inaugurimin e një komisariati digital, që do të thotë të gjithë qytetarët kur vjen përballë një shkelje, ose një dëmtimi, ose një veprimi të kundralishëm, kanë të drejtë që nëpërmjet një aparati celular, me një telefonat, ose dhe me një fotografi, ti drejtohen ti komisariati digital dhe gjithçka shkon online dhe nga shkarkimet që bën personeli i ngarkuar, transparenca dhe thellësia e të gjykuarit dhe gjithë gjëra është më së evidenti. Pra, unë do të thosha që nuk ka më njerëz të cilët janë të paprekur ose të pavëzhguar ose të pamonitoruar. Gjithçka tek ne është do të thosha live. E qartë. Ndërkohë numri i policisë rrugore është 126 apo jo? Numri i policisë në shkallë vendi, numri i policisë rrugore shkon ke 700-800 veta. Po numri në cilin mund të telefonojmë është 126. Numri që ne te 126 është i policisë rrugore në çdo qark. Që të mos marrin 129, se 129 është për çështje të tjera. Dhe po, dhe 129 është kryesisht për gjitha që kanë të bëjnë me rendin dhe sigurinë publike. E theksova sepse ne kemi një audiencë shumë të madhe në Europë, në Kosovë, jashtë kufive të Shqipërisë, kështu që me shumë gjasa shumë prej tyre do të zgjidhen në Shqipëri dhe mirë është të dinë të gjitha këto si thua numra të kontaktit për raste emergjence me policinë. Ju falenderoj shumë që ishit të mëngjes me ne, për gjitha informacionet e byera që na sollët, edhe ju uroj pushime të mbara nëse do bëni pushime, por edhe stafit tuaj një punë sa më të lehtë. Faleminderit. Faleminderit juve, faleminderit televizionit publik. Shpresoj që takimet tilla të ketë herë pas here me qëllim që qytetarët të ndjenë të vlerësuar nëpërmjet informacionit të freskët dhe të shkojë informacioni për gjërat më prioritare që ata duan. Ne kemi bërë këtë gjë dhe gjithsesi portën tonë keni gjithnjë të hapur. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit. Ishim pra të dashur miq në këtë bisedë të drejtë për drejtë me zotin Lefter Hysi, specialist në drejtorinë e policisë rrugore. Kuptuam më shumë mbi masat që do të ndërmerren nga policia e shtetit në lidhje me mbarvajtjen e trafikut në një periudhë siç është ajo e pushimeve verore ku ndjeshëm shtohet pra numri i automjeteve në qarkullim.